duke një personazh që i takon botës së ekranit. Atë kemi parë së fundmi në përputhën. Marrëdhënien time kam patur goxha. Po sa goxha pra, se je 23 vjeç. Nuk ka humbur numrin, çfarë bën? Nuk ka humbur numrin. E ftuar në Zoom thotë që ky format ka qenë një dritare për të depërtoje të këtë vëmendjen që e do. Në qënë se e dua shumë televizionin, mendova se kjo është e vetëm e mundësi një dritare për të zë një vënd pune në Top Channel. Sepse si që djetë është një radio të show, po asë gjë e vërtet. Unë shkova aty thjesht për të treguar një realitet shqiptar, që shumë vajza nuk e kanë guximin për ta treguar dhe mendoj që në televizionin shqiptar shitet moral i rrem. Nuk do donim që intervistën ta nisim në këtë mënyrë, por me qenë se na mungojnë mysafirët që flasin ka qartë, atë po e ngacmojmë direkt me pyetjen, a ka në ekran imazhe të tilla? Ka shumë, vetëm gjelet i them emër mbi emër, po do kursehem pak të kohë. Aria ka pasur pak të vështirë të përshtatet me skenaren, sepse me raste pati momente kur ka debatuar edhe për gjëra që nuk i kanë interesuar. Në vendin ton ka shumë problematika të thella, për shembull politika, ekonomia që janë më të rëndësishme se sa çfarë bën Aria, sa të dashur ka Aria. Pse jo morë patenta, më falë se pa e përmëndin emrin Hatit, Hati Gjes, që është me shami, tani nuk kuptoj ditë shka me shqiptarët. Halë unë që jam një femër e zbuluar dhe open mind, dhe halë Hati që është me shami dhe ka një bashkëshort. Tani, të dyja paragjykojmë, të dyja fenomenet paragjykojmë, me të njëjtat ofendime dhe të njëjtat sharje. Që që akoma nuk e kuptoj, çfarë problemi kanë shqiptarët me mentalitetin. Duka më tutje zbulon të palarat e formatit, Bilibili duke të reguar që prani asaj ka ndikuar në ngritjen e shikueshmëris. Në sen të drejtën nuk do futesha më kur aty, nuk do e përbaloja do të njëtë në trysni që më shbërë dhe mua faktikisht më bërë një gjyqë publik, i pa nevojshëm. Dhe kjo përshkak vetëm të klikimeve, të medjave Top Channel, që unë nuk përfitova asgjë. Në përputhën e kuptuam që nuk do të futej, por a do të bëj pjesë e Big Brother. Në Big Brother, kush nuk i pranon ftesat? Bujrum. Çka do bëja? A mendon që do të atë shiko, 24-7? Po, pa tjetër, sepse unë jam vetvetja dhe nuk shtyrem asnjëherë, por nuk mendoj se banorët do të përballoni një karakter si unë. Sepse unë i përplas të vërteta në fytyrë. Dhe prandaj nuk ecin në këto njerëz në televizion, sepse bën shumë padrejtësi. Dhe unë jam njëri shumë i drejtë për drejtë. Për të gjitha diskutuam, por për privatësinë jo. Ekskluzivisht për emisionin Zoom ajo ka rrëfyer pak detaje për statusin e saj aktual dhe prek pak temën e divorcit të prindërve. Faktikisht formati më ka bërë mirë sepse më ka njohur me dashurinë e jetës. Le ta themi këtë. Dhe jam shumë e lumtur. Momentalisht jam shumë e lumtur dhe dashuruar. Akoma jo sepse është herët, ne disa muaj kemi, por ndoshta mund të bëni një thirrje publike për një bebush të vogël. Nuk e di jam shef, por do të thoya që thjesht nuk më intereson fare, ja kam dalur vetë deri më sot me forcat e mia. Dhe kështu, thjesht mund të më shohësh nga ekrani, po më shumë jo. Ja.